Naturën e falënderimeve Ilir Meta u ndal edhe në skraparin e tij, të cilin e garantoi se do të vijojë të jetë në qendër të vëmendjes së LSI-s, edhe tani që partia ka një tjetër kryetar, ndërsa i vetë bëhet gati të ulet në krye të shtetit. Do të vazhdojmë të bashkëpunojmë për t'i dhënë skraparit gjithçka që ka munguar deri tani. Dhe jam i sigurt se me kontributin tuaj, me angazhimin tuaj, do të bëjmë gjithçka që skrapari të lulëzoj dhe të lulëzoj e ardhmja e familjeve dhe në mënyrë të veçantë e fëmijëve tuaj, sepse kjo është më e rëndësishme për çdo prind. Në këtë takim, Meta shoqërohej nga kandidatët për deputet e Televizisë Socialiste për Integrim në qarkun e Beratit.